Ardhja e Decathlonit në Kosovë përbën një epokë të re për pjesën e retailit sportiv në vendin tonë. Po e sjellim brendin më të madh të sportit në Kosovë, i cili do të sjellë kategori dhe produkte të cilat, përveç cilësisë evropiane të cilën e kanë, ka edhe ofertë të cilët i ka munguar edhe vendit tonë. Ofertat e ndryshme në 70 kategori të cilat i sjell, duke sjell kualitet me një çmim shumë të përballueshëm dhe po ashtu edhe duke e pasur mundësinë që të jetë sa më afër klientëve të vet të vendit dhe pa patur nevojë që të shkojnë në vende tjera që të bëjnë blerjet e këtij brendi. Platforma online është e rëndësishme për të gjitha bizneset, edhe është në rritje në të gjitha aspektet, sidomos në aspektin e sportit dhe shëndetit të njerëzve të cilët janë duke investuar në sport. Do të filloj me njëherë, në momentin që ne hapim dyqanin në Prishtina Mall, edhe platforma online do të jetë e qasshme për gjithë klientët, ku aty do të ketë të gjitha produktet të cilat i ofrojmë në dyqan, do të ofrohen edhe në pjesën e online dhe do të jenë qasshme për gjithë.